Sondazhi i fol nxjerr PDK-n me 29.3%, LDK-n me 26%, Vetëvendosjen me 14.2%, AK-n me 7.5%, Nismën 5.4%, Lista Serbe me 2.7%. Sa për me qartësu... Mas e kena gabim Vetëvendosjen, jo, Vetëvendosjen është 7 majt. Po, të folit, është 7 majt. Të folit. Është 7 majt. 7.8%. E pse mund të bëton që këtë dalim mes indeksit Kosovës edhe folit? Pra të Vetëvendosja për me interesën. 58 në 17 është 11%. Jam përpjekur me pa në fakt edhe raportin e përgjithshëm të indeks Kosovës, nuk kam mujtën me gjithë. Pra mund të ketë metodologi që nuk është e ngjashme me ne. Në një nuk e di se në çfarë periudhë kohore është bërë. Pra një sondazh mund të jetë kredibil deri në një farmasë ku mund të jenë parafërsisht një tatë pytje, me parafërsisht në jetën ku, pra kur është zhvilluar, pra edhe mund, atëherë mund të kemi një garë, mirë po nëse një sondazh është bërë para një ngjarje të madhe, ta zemi indeks Kosovës, nëse është bërë ditën e 28 nëntorit, ose dy ditë më vonë, mund të kemi... Joni është bërë prej 6 dhe i me 17 nëntorë, pra nuk përfshin këtë valën e protestave të opozites dhe arrestimeve të deputetve. Të arrestimeve jo, për protesta ka pasë? Protesta po, mirë po jo, është bërë para 28 nëntorit.